Por que és tu búsi e abarzeiros? Por bem do vida justo, búsi e abarzeiro. Arsuas, seis de motor de sair. De curos vendosos, opinioni, mendoni, se mosche bronze. Rekan kon ditur në Çekan, ditë e para fare. Përse, dhe në të shisnin për... Për skrap, kur e kam parë që doli betoni, e lanë, më lejmëruan, vajta e restaurova. E tonova, prapë e bregaj para. Dodi pas 2-3 muajve prapë jo vas. E goditëm prapë, prapë e restaurova. E disa herë të tjera, tjera. Finali e fundi që, e kështë e masakruan Iran e Vare, ke Unda, ke Syri, Torsi, Fisamonik dhe gjitha për toke. Mardi keq dhe ka marr këtu ku është sot. Atëherë, mos ka në tjetër arsye që arsyeja është pozitive në fakt. Unë kuptoj kështu që Abazi i takon Korçës. Edhe ju aty vendi aty. Sepse Abazi është ikona e serenadës korçare. Këngët që ka bërë Abazi janë pavdekshme. Janë korniza të mrekullueshme për këngët e janë pavdekshme të Abazit. Kështu që Abazi takonte në qendër të qytetit. Po pjesa dërmuese këngët e Abazit i këndojnë korçarët, të Mirëfillt, njerëz me kulturë, njerëz me horizont. Ti a mund të këndosh një këngë të Abazajrës? Po të këndoj që ka Trokit, Leshverdhëm, Sokaku, etjera etjera. Sokaku? Shkoj për dita rrugës sate, si më pare, por më parë të kisha ty, dhe sot ka i madhe, etjera, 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 etjera. A ishte e... Fija sa konshë? Rekord si ka dhe. Kejnë. I gjithë mavi i pak dinju, për se vade. Fidimisht e kanë sulmuar, me mendimin se është bronz, për ta shitur, për fituar pak lekë. Me vonë duket se ka dalë dhe një problem tjetër. Banorët thonë se një kompozitor, ka që njohë, si Abaz Hajro, që ka krijuar kaq shumë, si askush tjetër, për këtë qytet, serenat, meriton një vend tjetër. Përse ndodhë kështu? Me bustin e Abazajrës? Këtu është vendosur në një lartësi të ultë dhe fëmija e dinin se ishte bronzë dhe donin që të tashisin për bronzë. Mirë po, ky nuk është vendi përshtatshëm për këtë, ka vendet e tjera që bashkia për shemb ka bërë lulishtet të reja, të vendoset në prato edhe të marrë emrin tamam muzikant i nderuar i Korçës. Kjo është arsyeja që nuk e panojnë tu? Kjo është arsyeja se fëmijët këtu e kanë bërë një qik më të vogël nga që nuk duhet ishte me e lartë që mos të prekesh nga njerës të papërqyrë që nuk. Pra ju keni mendimin se një figurë se Abaz Hajro mëriton një vend tjetër më të tukshëm? Kërkon një vend tjetër më afron edhe në qendër të qyteti, sepse i ka dhenë këti qyteti gjitha ato këngët e tia karakteristike të Korçës. Shkendi sofrë.